Malci e madhe është një territor shumë i bukur. Realisht, Kopliku ka vite që janë qytet. Mikoshi është edhe bajza qytet. Por që Erpiks parit, ne nuk kena të rashigu asete. Ku i thonë aset? Që ose kapim rrethet të një nivelit që nuk i ka ose ka shumë pak potenciale në shumë kuptime me malsinë e madhe. Atje ka pas edhe teatr, ka pas edhe komitet partijet, ka pas edhe komitet ekzekutiv, ka pas edhe shërbimet nërshme, sa malësia duke pas parasysh që ka kanë nën varësinë e Shkodrës, këto institucione nuk kanë ekzistuar. Dhe realisht, po ta thush shqipshe, ose malësorshe, ashtë hera parë që malësia modhe qeverisë vetën e vetë. Qështë sa në kryu malësia modhe? Ka kanore në prefekturë, edhe një 4 vjeçare që në kohë të pëdyës, pra kur fitoj pëdyja, u ban rreth, masanena u tjetërësua, por që nikosisht nuk bani asë një gjë, ose nuk dha asë një loj efektivitetit, ku edhe po të ishish ato pak institucione që u nërturën dikun 3 loma, dikun 4 loma, ishin një shpërdarje skandaloze, pa asë një loj vizionit. Pra në thelb, jo të kapsh një zonë dhe të të nërëtërsh gjitha këto institucione. Dhe kjo ka një element që realisht njën e ka pengua. Njëkosisht edhe krejt do kamran në qytet ashtë privat. Pra, ne nuk kena të rashigu asete. Por përmërësish kësaj, nuk është mënyrë justifikimit. Por edhe disa gjana që ne kena pas dëshirë për t'i realizua, kanë kënë disa element që sidomos mandatin e dytë ne kanë penua. Sepse tash ne që merrna me politika, apo ju që jeni gazetar, shifni dhe se çfarë ndodh në për shtetet tjera. Dhe realisht, të bini një tërmet, që krijoi situatë shumë të ranë, dhe të zgjidhet me një sukses shumë të madh, vetëm Shqipëri ka ndodhë. Kuptohet që ajo situatë ne ka kriju situata të vështira edhe ne, edhe si bashki, për fonde apo për investimet të nërëshme si ne kena pas interes për të vunë shërbim qytetarve. Por, pavarësisht kësaj, edhe këtë vit, ka pas një qasje matë madhe në bashkive, shpresoj që edhe tek pjesa e budjetit ministrive që ne kena drejt të aplikojmë, ose më mi me thonë bazë të informacioneve, ka ma shumë funde se vitin që shkoj, por edhe ne si bashki kena rritje grandit, pra ma shumë se vitin që shkoj. Dhe kjo kuptohet që përkthehet në shërbim të qytetarve për një investim që është i rëndësishëm.